Shërimi i Kosovës dhe nuk është shkrymend asnjëherë vetëm shërimi i shqiptarëve, por shërimi i Kosovës dhe shqiptarëve të Kosovës kundër një regjimi siç ka qenë regjimi Miloševićit dhe kundër pushtimit të Serbisë që ka zhat rreth një shekull. Mesajet të strategjisë dhe orientimit politik që ka udhëheqë shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës ka arritë që të ketë aleancë edhe me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe ka ardhur deri te ndërhyrja e NATO-s pas konferencës së Rambujes. Në këtë organizim dhe në këtë biografi që u dha, nuk ka asnjë element të veprave penale dhe element të krimeve. Mirë, po nuk do të harruar fakti se këtë është edhe një prerje të një juristët. Po përmendet që të njëjtat viktima janë përmendë edhe të rasti i Ramush Haradinajt dhe Fatmir Limajt. Sa ju përket viktimave, se dallojnë viktimat me prova materiale. Ato viktima që janë vranë në luftë dhe që janë civil, natyrisht që të gjitha institucionet duhet të jetojnë, duhet të jetojnë edhe prokuria speciale që është në kuadër të dhomës të specializuara, duhet të jetojnë edhe prokuritë tona dhe të gjejnë kryesit të vërtetë të veprave penale. Mirë po, prokuria speciale dhe gjykata speciale që vepranë në Hagë janë të obliguara që të gjykojnë drejtë, në mënyrë objektive dhe të paanshme. Sa përket dënimeve që u potencu sa zbatohen në mduket jupët, a do të zbatohen në ligjet në kohën e Jugoslavisë, në kohën e kryes të veprës penale. Nuk do të me rru faktin që për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit dhe të drejtës ndërkombëtare, përveç ligjeve nacionale, zbatohet edhe drejta ndërkombëtare penale, janë traktatet për mbrojtjen e civilëve. Në kush ajo është më e favorshme për të akuzuarit? Është pak më ndryshe se sa të drejta nacionale. Zbatohen, zakonisht zbatohen ligjet ndërkombëtare që janë të obliguara të zbatojnë të gjitha shtetet, territoret autonome dhe territoret nën protektorate. Edhe pavarësisht çfarë statusi ka territori ku zhvillohet lufta, janë të obliguara të zbatojnë. Me ligjet të Jugoslavisë, me ligjen penal të Republikës Federative të Jugoslavisë dhe ligjen e KSAK-s dhe të Serbisë, dënimi maksimal me burg ka qenë 20 vite. Për mbi dënimin maksimal është paraqitur dënimi me vdekje dhe pikrisht kjo ka qenë arsyeja që me një rregullore të urmikut është hijek dënimi me vdekje dhe ka mbetë dënimi maksimal 20 vite. Mirë, po për vepra penale të kryer kunder vepra penale për krime, luftë dhe kunder njerëzimit, zbatohen dispozitat dhe konventat ndërkombëtare dhe dënimet janë prej 10 vite, me së paku 10 vite deri te dënimi i përjetshëm. Tash, nëse marrëm krahasimet, se në drejt penale dhe në proceset gjyqësore rastet janë individuale dhe nuk mund bëhen krahasime ashtu siç e bëjmë ne në studio, mirë po nëse krahasojmë me veprat penale personat që janë shpallë fajtorë nga ana e palës serbe në luftat e Jugosllavisë, me të vërtetë janë dënime shumë më të ulta se sa dënimet që janë shqiptuar nga gjykata speciale e cila konsiderohet e Kosovës. Mirë po, në preambull të ligjit për dhomat e specializuara është e përcaktuar se zbatohen ligjet në kohën kur kanë ndodhur krimet e supozuara, konventa ndërkombëtare, zakonet e mira dhe praktika gjyqësore. Sa i përket vepra penale të kryera nga viti 1999, pas hyrjes së trupave të NATO të KFOR-it në Kosovë, zbatohet kodi penal i RSFJ-s, i Republikës Serbisë dhe i Kosovës. Ndërka sa i përket vepra penale të kryera gjatë periudhës së luftës, zbatohen konventa ndërkombëtare që janë për krime lufte. Po flasim për thash kohë emra që përsëriten, janë për shkak se për një pjesë të tyre ka pas edhe akt gjykim dinus në rastin Limaj dhe të tjerët ka qenë